Shitet pronë biznesi multifunksionale, buzë unazës së qytetit Elbasan, aset biznesi, mundësi unike investimi. Bëhet fjalë për një pronë ideale për servis, magazinë, fabrikë prodhimi apo çdo lloj aktiviteti tjetër biznesi, falë madhësisë, shtrirjes dhe pozicionit strategjik. Prona ka një sipërfaqe totale trualli rreth 1200 metra katror, me një shtrirje të gjatë prej 93 metrash buzë unazës, duke ofruar akses perfekt edhe për kamion dhe mjete të tonazhit të rëndë. Disponon rreth 550 metra katror sipërfaqe ndërtimi, ku servisi bashkë me ambientet e zyrës kanë një sipërfaqe rreth 250 metra katror, ndërsa magazina ka një sipërfaqe rreth 308 metra katror e gjatë dhe funksionale. Aktualisht prona është biznes aktiv dhe funksional prej shumë vitesh. Shumë e njohur në Elbasan si pikë referimi për servis, pjesë këmbimi të reja dhe të përdorura për fugona, fuoristrada, kamion, si dhe shitjesh automjetesh. Është një pronë me emër të konsoliduar, e njohur dhe e besuar prej vitesh, me klientë të krijuar dhe potencial të jashtëzakonshëm zhvillimi. Prona ndodhet në unazën jugore të Elbasanit, në fillim të rrugës së Krastës, një zonë me zhvillim të shpejtë dhe vlerë në rritje. Për më tepër informacion dhe për çmimin na kontaktoni në numrin tonë të telefonit.